Ka filluar rregullimi i infrastrukturës në dy lagjet e fshatit Gjeraj, saksisht tek lagja Mullasulve, rrugë kjo e cila për vite të tëra nuk ishte të rregulluar as kanalizimin fekal, dhe ata atmosferik. Këto ditë punimet kanë arritur gati në përfundim në kyçjen e kanalizimit, ku secilës parcel i është mundësuar edhe nga një dalje në çdo shtëpi, në mënyrë që në të ardhmen mos të ketë nevojë për prerje të asfaltit. Asfaltimi në këtë rrugë është paraparë të jetë rreth 350 metra gjatësi dhe pritet të fillojë së asfaltuari shumë shpejt. Ndërkohë rruga në lagjen e Spahillarve ka filluar të shtrohet me zhavor dhe më pas të asfaltohet me gjatësi 200 metra dhe me gjerësi 4 metra. Vlen të theksohet se kjo rrugë është e një rëndësie të veçantë e cila shfrytëzohet nga qytetarët e këtij fshati, të cilët merren me bujqësi dhe blegtori.